Një lajm i keq vjen për Greqinë, pasi kosti i paketës së ndihmës prej 31.5 miliard euro nuk pritet të jepet para muajit tetor. Sipas burimeve zyrtare, Trojka do të rikthehet në Athinë në fillim të shtatorit e do të qëndrojë aty gjatë gjithë muajit. Më pas, raporti i Trojkës mbi ecurinë e programit grek do të paraqitet në një takim të ministrave të financave të eurozonës më 8 tetor, që do të thotë se Greqia nuk do të marrë dozën e ndihmës për 31 miliard euro para kësaj date. Ndërkohë, nga ana tjetër, qeveria greke është duke detajuar planin e kursimit të 11.5 miliard euro. Partnerët e qeverisë, Venizelos dhe Kuvelis, janë shprehur totalisht kundër pushimeve nga puna. Personalisht jam angazhuar para zgjedhjeve se nuk do të ketë pushime nga puna në sektorin publik dhe ky angazhim i imi mbetet absolutisht në fuqi, theksoi Venizelos. Kategorikisht kundër u deklarua edhe Fotis Kuvelis, që e cilësoi rezervën e punës një fiasko. Megjithatë, kryeministri Samaras tha se kërkohen shkurtime më efektive me mënyrat më pak të dhimbshme për shoqërinë. Kryeministri quajti papunësinë një armik të qeverisë dhe tha se nuk do të kthehemi në zgjedhjet të cilat kanë dështuar në të kaluarën, ndërsa ministri i financave deklaroi prerë se duhet të gjenden 11.5 miliard euro dhe ne do të gjejmë ato.